Pra pse nuk e kërkojmë Perëndin? Nëse besojmë që ka një Zot, ka një Perëndi, ai është i mirë, është dashuri, ka sjellë gjithë të krijim të mrekullueshëm. Po që tha mëkati jon e vështirëson këtë krijim. Atëherë, pse njeriu nuk e kërkon Perëndin? Se pjesa më e madhe e njerëzve, ku hyn dhe ata që mund ta quajnë veten krishterë, por që në fakt nuk jetojnë si krishterë. Ka krishterë që s'kan vajtur ndonjëherë në kish. Ka krishterë që nuk kanë lexuar ndonjëherë Biblën. Ka krishterë që jetojnë më keq se jo besimtarët. Dhe i thonë vetes krishterë. Pra ky është një problem tjetër më vete, por i krishterë nuk lind. Këtë mund të nxjerrim nga shkrimi i shenjtë. I krishterë bëhesh nëse ti merr vendimin për të njohur Perëndin dhe për të jetuar sipas vullnetit të Perëndisë. Vetëm kështu mund të jesh i krishterë. Pra krishterimi është vendim për të jetuar si krishterë. Dhe nuk lind, nuk do të thotë se ti lind në një familje krishtere dhe i krishterë. Nuk të bën fare krishterë. Por tham, pse pjesa më e madhe e botës nuk e kërkon Perëndin? Dhe le të kthehemi te problemi i parë që nga zona filla. Pra problemi kryesor i njeriu nuk është sistemi, nuk janë këto që përmendën padrejtësitë, krimet, luftrat, rivalitetet, konkurenca, korrupsioni, skllavëria. Këto janë thjesht pasojat e problemit. Bibla, fjala e Perëndisë ka problemin në rrënjë. Dhe rrënja e gjithë problemit është mëkati. Mëkati është pikërisht jetosh jetën pa Perëndin. Vendosësh vetë çfarë është e mirë ose e keqe për ty, çfarë është e drejtë dhe e padrejtë për ty, e vendos ti vetë. Dhe kjo në fakt, për gjithë ata që nuk e dinë, është alfa e doktrinës sataniste. Pra këtë besojnë satanistët. Satanistët nuk adhurojnë djallin. Satanistët adhurojnë njeriun e kallëvarur, që ka zgjedhur të jetojë pa Perëndin, duke ndjekur arsyen e tij, individualizmin e tij, egon e tij, dëshirat e tij, pra të jetë i lirë totalisht, pa patur nevojë për moralin absolut, për ligjin hyjnor që Perëndia ka vënë. Në mënyrë që njeriu të jetojë ashtu, ose të më ndryshe, njeriu të krijojë sipas fillimit që është krijuar. Ky është plani i Perëndisë. Dhe Perëndia ka planin dhe jetën më të mirë për njeriu. Por mëkati i injektuar që prej fillimeve të njerëzimit dhe i trashëguar në mijëra vite, është bërë kaq i natyrshëm saqë njeriu nuk e kupton që është mëkatar. Dhe kur nuk e kupton që është mëkatar njeriu, ai nuk e kupton që është i smur. Po ta kupton dhe do shëroj, do kërkon dhe zgjidhje. Po fakti që ai nuk e kupton që është i smur, ai s'ka për ta parë asnjëherë mëkatin në jetën e tij dhe nuk ka për të kërkuar kurrë Perëndin. Në momente të vështira ai do mendoj që mundet që ja kështu ndodhi, ose e ka fajin tjetri, ose mund të thotë ndonjëherë kam dhënë fajin, do ta kisha bërë kështu. Por nuk mendon që thelbi i gjithë atyre problemeve është pikërisht mëkati, është natyra e trashëguar mëkatare, ku njeriu ndërton edhe krijon. Sa atributet ai ka ende në Perëndi, krijues është njeriu, puna është çfarë krijon. Ndër njerëzit më zgjuar në histori, Aleksandri i Madh, Adolf Hitler e tjerë, kanë qenë genial, por çfarë bën ata? Vetëm persekutuan, vranë dhe shkatruan. Pse? Sepse donin të kushtonin botën. Pra nëse e lë njeriu të lirë, njeriu drejt mëkatit do shkojë. Edhe nëse pretendon se bën mirë, do e bëj për egoizmin e tij dhe për të dukur i mirë tek njerëzit, që është një formë tjetër e mëkatit. Por le të shohim çfarë na thot Shkrimi i Shenjtë. Tek letra e Romakëve 3:23 na shkruhet që sepse të gjithë kanë mëkatuar dhe janë privuar nga lavdia e Perëndisë. Pra Shkrimi thot të gjithë kanë mëkatuar. Pra Bibla, fjala e Zotit, vë një barazi për të gjithë njerëzit. Jemi të gjithë mëkatarë para Perëndisë. Sepse të tillë jemi, jo se
jo se bëhemi. Dhe si puna që tham në fillim i Krishterit. Këtu është ndryshe. Ne mëkatar lindim, kurse të krishter bëhemi, po. Pra të gjithë kanë mëkatuar dhe si pasojë e mëkatit janë privuar nga lavdia e Perëndis, nuk mund të marrin pjesë në lavdinë e Perëndis. Pra në të ndryshe, me mëkatin tonë, me smundjen tonë, ne nuk mund të shkojmë në parajs, që të infektojmë dhe parajsin. Pra sepse parajsa është froni i Perëndis sovran. Aty është gjithçka e përsosur, e kulluar, me sëngjeve. Si mund të shkojë mëkati jonë atje? Pra nuk ka lidhje Perëndia me mëkatin. Dhe thëm pak më parë që mëkati, që në gjua greke në fakt, dhe ku është shkruar dhe dhjata e re në Bibël, pra greqishtja koine, do thot amartia. Dhe amartia nëse mund t'japi një kufizimin në shqip, është të mos goditurit në shenjë. Që do thot çdo përpjekje jona, duke qenë se del nga natyra mëkatare, asnjëherë s'ka për të qenë aty ku duhet. Do thot asnjëherë s'kemi për të goditur në shenjë në jetën tonë. Sepse lipset shtirimin e mëkatit. Dhe do shohim pasaj se si mund të arrihet kjo gjë, sipas shkrimit të shenjtë. Por, le të theksojmë diçka tjetër para saj, që mëkat është kryesisht ajo çfarë ndodh së brendshme. Jo vetëm pasojat e jashtme. Pra çfarë ndodh si jashtmi, janë pasojat. Por mëkati, sipas Biblës, është çfarë ndodh së brendshme. Sepse shumë njerëz, në fakt edhe nga ata që mund të kenë folur dhe personalisht, këtu gabojnë më së shumti. Ata thonë për shembull, unë jam njeri i mirë. Nuk kam vrarë dikë, që thuash, nuk shes narkotik, nuk vjedh, e me radhë. Por në fakt çfarë bëjnë ata thonë vetëm gjërat e jashtme. Nuk shes narkotik, nuk kam vrarë dikë, kjo është e jashtme. Kurse fjala e Zotit na thotë që Perëndia do gjykojë çdo mendim të zemrës së njerit. Pra do thotë, nëse ke për shembull smir për dikë, ke xhelozi për dikë, ti je po njësoj vrasës, se ai që ka vrarë atë person. Dhe nëse pasaj flet keq për atë person, je fjala, do të thashë theme, ke vrarë reputacionin e tij, ke vrarë personalitetin e tij. Pra nuk është nevojë ta vrasësh fizikisht, ti ke vrarë tek njerëzit e tjerë, duke folur keq për të. Dhe nëse këtij personi ndodh diçka e keqe, le të them, shkon në spital, ndodh një sundje dhe ti përbrenda ndjen një gëzim, atëherë kjo të bën pjesë e vrasës. Pra Perëndia këtë gjykon. Perëndia gjykon zemrën e njeriu, që do thotë frymën e njeriu. Prandaj kush mendon që unë nuk kam vrarë dikë dhe do shkoj në parajs, atëherë ta dim se shkrimi i shenjtë na thot qartësi që mëkati është çfarë ndodh së brendshme, jo si jashtë. Dhe shkrimi i shenjtë thotë që autoriteti kryesor thotë që të gjithë kanë mëkatuar dhe janë privuar nga lavdia e Perëndisë. Dhe nëse shkojmë tek profeti Isaia në dhjetën e vjetër, kapitulli 59, vargu 2 na thuhet. Në fakt po shtoj një varg më para me fjalët e mia për të kuptuar kontekstin, thotë që krahu i Zotit nuk është asnjëherë i shkurtër për të shpëtuar. Dhe sytë e tij, si thua, gjithmonë shohin. Por, dhe vazhdon vargu i dytë, që kemi shkruar këtu, paudhësitë tuaja kanë shkaktuar një ndarje midis jush dhe Perëndisë. Dhe mëkatet tuaja kanë bërë të fshihet fytyra e tij prej jush, që të mos ju dëgjoj më. Pra kemi të bëjmë këtu me një mur, këto është një mur shpirtëror, pra frymëror. Që janë paudhësitë tona, që tham janë të brendshme, dhe jo thjesht ato që shohim si jashtmi. Pra thjesht një dëshirë, një lakmi, një mendim i mbrapsht, një mendim i papastër, e të tjera e të tjera. Nëse është i padrejtë në mendjen tonë, në zemrën tonë, ai është mëkat. Dhe këto mëkate, ku tham, i pari është pabesia, që njerëzit jetojnë pa besim ndaj Perëndisë. Nuk zgjedhin në lirinë e tyre të lirë që Perëndia ka dhënë,
që të besojnë dhe të njohin Perëndin, ta kërkojnë Perëndin, sa nuk është vonë. Pra ky është gjithashtu një mëkat, dhe Perëndia këtë llogarit si mëkat. Dhe sikur e zëm me të gjitha mendimet, ndjenjat, e zëm mendon pozitiv, ke emocione pozitive, nuk i vjen njeriu në qafë, por nuk e besin tek Perëndia e vërtet. Dhe nuk do ta kërkosh dhe ta njohësh vullnetin e tij dhe të jetosh sipas fjalës së tij, sipas të vërtetës që bën thirrje. Atëherë mjafton ky një mëkat, dhe është një mëkat goxha serioz, i cili bën që Perëndia ta fshehë fytyrën dhe të mos dëgjojë më këtë njeri. Sepse diku tjetër na shkruhet gjithashtu në Shkrimin e Shenjtë që pa besim është e pamundur ti pëlqesh Perëndis. Pra Bibla flet për një fenomen të pamundur. Pra e pamundur që Perëndia të të pëlqejë nëse ti nuk i beson Perëndis. Dhe thamë që kjo trashëgimi e mëkatit vjen prej kohëve të lashta të njerëzve të parë në botë Adamit dhe Evës, dhe thamë që nuk ndodh teksa ne rritemi dhe përkeqësohemi fare, mëkati është vetë natyra jonë. Pra njerëzit lindin mëkatar. Të gjithë ne lindin të tillë, nuk bëhemi. Pra nuk bëhemi mëkatar. Dhe pasojat e mëkatit mund t'i shikojmë në gjysmën e vargut të Romakëve 6:23, pra 6:23a, në thuhet sepse paga e mëkatit është vdekja. Pra Perëndia që është dashuri është edhe i shenjtë, është edhe i drejtë. Dhe ai ka një qasje shumë serioze ndaj mëkatit. Në ligjin e tij, pra në fjalën e shenjtë, na thuhet që paga e mëkatit është vdekja. Pra çdo mëkat duhet paguar sipas ligjit hyjnor, sipas Biblës. Dhe me vdekje këtu nuk kemi të bëjmë thjesht me një vdekje fizike. Por Shkrimi i Shenjtë referohet një vdekje frymore, e cila është një vdekje jo thjesht dhe vetëm e përkohshme, por vdekje e përjetshme. Dhe kur është vdekje e përjetshme, do të thotë që njeriu i cili është projektuar në krijuesi i gjithësisë, që të jetojë në përjetësi shpirti i tij pasi lë trupin, nëse ai vdes si mëkatar, Shkrimi i Shenjtë thotë që përjetësia e tij do jetë larg pranisë së Perëndis, në përjetësi. Pra nuk do ketë më kohë, nuk do ketë më matës, është një moment që është zgjat sa një përjetësi e tërë, dhe nuk do ketë kurrë mbarim. Dhe kjo do jetë larg pranisë Perëndis nëse njeriu nuk kërkon Perëndimin. Dhe ideja kryesore që mund të marrim nga këto vargje të dashur miq dhe ndjekës të këtij kanali është që të gjithë kemi mëkatuar, edhe unë që ju flas. Pra Shkrimi i Shenjtë na thotë qartazi që jemi të gjithë mëkatarë. Dhe me mëkatin ton ne jemi të ndarë nga Perëndia. Pra nuk mund t'i pëlqejmë dot Perëndis me këtë ndarje të madhe midis njëri tjetrit. Dhe kemi të pamundur dhe shumë të vështirë ta kërkojmë Perëndin në këtë gjendje mëkatare. Prandaj i kthehemi pak stadit më parëshëm që fryma e shenjtë e bin njeriu për mëkat. Pra vetë Perëndia që është frymë, është i shenjtë, e bin njeriu për mëkat në zemrën e tij. Që ta kërkojë pastaj edhe Perëndin dhe të shkojë pranë tij. Dhe thamë që Perëndia është dashuri, prandaj e bën këtë gjë. Ai vazhdimisht kërkon që njeriu të vijë tek ai, të kthehet siç ishte në fillimin e parë. Njerëzit e parë, Adami dhe Eva, ishin pa mëkat. Pra ai do ta riformojë edhe një herë marrëdhënien e harmonisë, të paqes, të dashurisë që ai kishte me krijimin e tij. Por krahas kësaj dëshire që buron nga dashuria e tij, ai ishte edhe i shenjtë. Dhe duke qenë i shenjtë, ai nuk ka lidhje me mëkatin, asnjë farë lidhje me mëkatin, sepse në dritë nuk ka asnjë grim tërësire. Për ata që njohin fizikën. Dhe duke qenë se ai është i shenjtë dhe s'ka lidhje me mëkatin, Perëndia na thuhet që e dënon mëkatin. Dhe në fund të jetës së çdo njeriu, ai do gjykojë çdo mëkat.
Dhe kujtojmë jo vetëm ato që kemi bërë, por edhe ato që kemi menduar dhe dëshiruar së brendshmi. Të gjitha do dalin përpara gjyqit të Perëndisë.